dhe në anarshi për hir të demokracisë. Po jo të çajmë që ne s'na lënë flasën në parlament. Ja, po dëgjoj. Djega juaj nga mandateve. Daniel Sero në Amerikë. Kur? Pas djegës mandateve. Po. Ka qenë një nga gabimet e juaja më të mëdha. Ç'a fituat ju me këtë gjë, thamë? I thash unë, po sepse ai, okay, do thënë atë message boxin e famshëm tonin. Dhe tha, pasi më dha gjithë argumentat që djegja mandateve ishte dhënia pushteteve të gjitha ndore di Ramës, pasi më tha që mos bojkotoni zgjedhjet lokale, se ka qenë para zgjedhjet lokale, është gabim i madh, duhet hyni në zgjedhje, sepse ose të paktën regjistroni që nishim dhe një gabim tjetër që nuk regjistruam as komisionerët, ne ja lam dorë dhe komisionerët aty. Një histori tjetër edhe kjo, domethënë një tamam skenar perfekt. Tha, dhe Milošević me vot ka ikur. Dhe unë thash, po i thash me vot, po basi e bombardoi NATO. Kështu që edhe historia votës, edhe ky me vot do iki. Po flas, nuk po flet për vot fare. Por basi ta bombardoi, basi ta bombardoi shqiptarët, dhe jo opozita, po shqiptarët me protestat. Por, sepse ai sot flet Taulant Balla për amnistin fiskale dhe ai nuk bën amnisti fiskale legalizimet e shtëpive të njerëzve. Pra ai se nuk ju ka frik juve pra. Jo, jo, ai s'ka frik as popullin. As populli nuk e ka frik ai. Sepse po, po jo. Sigurisht se ka frik pra. Tani, kur ngritën banorët unazës së këtu, kur ngritën banorët unazës së re, ata pesmai ku po ishin pjesë. Ajo që duhet të themi ne është unifikimi. Mos harroni rolin e mediave. Më ju kujtoni këtu. Ju kujtoni ja, jo të lutem ta mbaroj. Jo, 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 sa ndigjera të ndërmjetë. Jo, jo, dy çështje që ngritet dhe t'ia përgjigjet. Jo, të lutem. Ajo që themi ne, edhe mediat, roli mediave është shumë i rëndësishëm, sepse mediat janë ato që krijojnë perceptimin tek opinioni publik. Mediat në përgjithësi kundër qeverisë janë. Jo, nuk janë kundër qeverisë, por mediat në përgjithësi vërtet mund të thonë që janë kundër qeverisë, por lavazhin e trurit që i bëjnë opinionit publik, që ti je kundër, po s'ka problem se unë do t'i marr, do t'i bëj të gjitha. Asnjë s'është kundër se editorialet gjithaj. Po ti vetë madhe që jo, nuk janë kundër. Media kundër qeverisë. A qeveria ka si as media? Për ish tu ku je po jemi. Mediat kundër janë në përgjithësi. Tu ku? Ku ja? Ku ke? Editorialet i kanë, editorialet e kanë të gjitha në. Po tani telenovela turke nuk po them me qafë kundër qeverisë. Editorialet flasin.